Takojm edhe ne qytetarët u Nazës Re. E njëri prej tyre Lulzim erdhi dje. Erdhi dje. Dhe më dha këtë dosje për ty. Do ta le këtu ta marrësh ta lexosh. Tha, ore tha, po si ka mundësi tha që nuk ja thoni Lulzimit se ne këtu tha na stir ndjemi çik të fyer që Lulzimi na vjen për ditë në protest me makinën e pronarit të kompanisë që ndërton tenderin e UNAZ-s. Si ka mundësi Lulzim që u shkon banorëve të Astirit? Ja ku e ke Lulzim. Dakor, ti vazhdo bëja detyrën, e bën shumë mirë. Ti e bën shumë mirë. Ja ku e ke Lulzim, merre dosjen. Kjo është dosja e makinës me targ AA111N. Kjo është makina që ti shkon për ditë në protestën tek Astiri. Këtu në dokumenta makinës thotë që makina është në pronësi të shoqërisë Victoria Invest, një prej kompanive që ka fituar tenderin, një prej tre loteve të tenderit UNAZ-s. Ja ku e ke Lulzim, ja ku e ke, po desh edhe me fotografi pronarin e kompanisë Victoria Invest, i cili është dhe blerësi në fakt, në Gjermani, të kësaj makine me vlerën 53.000 euro, që zotrote, mazdite për mazdite, u shkon banorve të Astirit gjoja për t'i mbrojtur këta nga kompania që qen ka kompania Edi Ramës. Po mirë bufa na dinet pakën, ngre kokën. Po bufa na dinet që nuk e dim ne lidhjen tënde me kompanin Victoria Invest, po nuk e dim ne që shumë mirë njëra nga vajzat e tua shumë e mirë e vogël e ka emrin Victoria, dhe sigurisht janë disa arsye të kumbarlëkut. Kompania është kumbare e familjes tënde.